mbrojtës as ndihmëtar. A doni të pyetni të dërguarin tuaj sikurse u pyet më parë Musa i ai që ndron besimin me bos besimin, ai më e ka humbur rrugën e drejtë. Shumë i thtar të librit, jehudi, krishterë, edhe pasë që i u është bërë e qartë e vërteta, ga vetë zilia e tyre personale dëshiruan që pas besimit tuaj t'ju këthejnë në mos besimtar pra ju lini dhe largoni prej tyre derisa Allahu të sjedh urdhrin e vet. Allahu ka mundsi për çdo send. Kryeni faljen, namazin dhe jepni zekatin, e çfarë do të mirë që përgatitni për veten tuaj, atë e gjeni tek Allahu. S'ka dyshim, Allahu përcjell çdo veprim tuajin. Ata edhe than, kurse si nuk ka për të hyrë kush në gjennet, përveç ati që është jehudi ose i kryshter, ato janë fantazit të tyre, tua Sin një argumentin tuaj, uaj, thoni, po që se jeni të drejt. Nuk është ashtu, si thona ata, po aje që është dorëzuar Allahut dhe është bëmires, aje ka shpërblimin e vetë të zoti ti, për ata nuk ka frikë, asë nuk kanë pse të mërziten. Jehudit thanë se të krishteret nuk janë të mbështetu në asgjë, nuk kanë fetë të vërtet, edhe këtë krishteret thanë se jehudit nuk janë të mbështetu në asgjë duke qenë se ata të dy palët e lexojnë librin, o kështu si thëniet e tyre, than edhe ata që nuk dinin i dhujtarët për Muhammedin, po në ditën e gjykimit për atë që ata nuk pajtoheshin, Allahu gjykon ndër tyre. E kush mundë të jetë më mizor se ai që në xhaminë të Allahut pengon të përmendet emri ti, të i Tij, të bëhet ibadet dhe përpiqet për shkatrimin e tyre? Ata tyre ndryshe nuk u takoi të hyjnë vetë në to vetëm duke qenë respektuës të tyre e jo rënues. Ata në këtë jetë kanë në nëqmim e në botën tjetër dënim të malë. Të Allahut janë edhe anët nga lindja dhe nga perendimi dhe kahto që të këthejeni aty është anë e Allahut. Vërtet, Allahut është i gjërë në bujari e i dishëm. Ata, i tharët e librit, thanë. Allahut ka fëmië, I pastër është ai nga kjo emet, e ti është gjithçka në qije e në tokë, gjithçka është në shtruar atij. Ai është të shpikës i qiellit e i tokës, pa kurfar modelit të mëparshëm. E kur dëshiron diçka, ai vetëm i thotë: "Bëhu." Në atë moment bëhet. Ata që nuk din, kur e shitet politeist, thanë: "Përse të mos na flas neve Allahu ose të na vinë ndonjë argument?" po kështu thënjet të tyre në mënyrë të njët i patën përsëritur edhe ata që ishin para tyre. Të njëta janë zemrat e tyre, ne tani më sëqaruam argumentet për një popull që dëshiron të bindet. Ne të dërguam ty me të vërtetën, kuranin, përgëzuas dhe qortuas, e ti nuk je përgjegjes për banuasit e gjehenemit. As jehudit e as krishteret kur nuk do të jenë të kënaqur me ty deri që të pasosh fenë e tyre. Thua ju, ullëzimi Allahut është ullëzimi drejt, e nëse pasi që të ka ardhur, ty e vërteta shkon pas mendimeve të tyre, nuk ka kush të ndihmoj e as të mbroj nga Allahu. Atyre të cilive u dham librin dhe të cilit e ledzojnë drejt ashtu si është, ata e besojnë atë Kuranin, Ata që e mohojnë atë të ti janë ata që dështuan në dynja e në hajret. O bitë e Israelit, kujtoni të mirat e mia, qua drova që ju daloa më njerëzit tjerë të asekoa. Dhe ruaj unë një ditë, kur askush nuk do të mund të ndihmoj tjetërin për asnjë një sen, nuk pranohet për askujt kompensim, nuk do të bëjt dobi askujt do një ndërmjetësim dhe as që do të ndihmojnë më katarët. Për kujto, o i dërguar, kur zoti i vet Ibrahimin e provoj me disa obligime, e aji i përmbushe ato. E aji i tha, unë do të bëj ty prijes imam të njerëzimit. Aji i tha, bënë o zot, edhe nga pasardësit e mi, zoti, tha, mirësin time nuk mund të agëzojnë mizoret. Dhe kur shtëpin qaben e bëm vendkëthimi dhe vendsigurie për njerëzit, u thamë, vendin ku qëndroj Ibrahimi pranonje për vend faljeje. Ibrahimin dhe Ismailin i urdhëruam, ju të dy pastrone shtëpin time për vizituesit, për ata që qëndrojnë aty dhe për ata që falen aty. Dhe kur Ibrahimi tha, Zoti im, bëne këtë një qytetë sigurie dhe banorët e ti që besuan Allahun dhe jetën tjetër, furnizoj me dhojë të frutave. A i, Allahu, tha, e furnizoj, edhe ati që nuk besoj, do t'ja mundsoj shrydzimin e frutave për një kohë të shkurtër, e pastaj do t'a shtyjej në dënimin e zjarit, e sa përundim i shëmtuar është a i. Edhe kur Ibrahimi dhe Ismaili, duke i ngritur themelet e shtëpis, qabes, luteshin, zoti yn pranoj e prenesh se me të vërtet tije që ndëgjon dhe di. Zoti yn bëna neve dyve besimtar të sinqert ndaj teje dhe nga pasardhësit tan, njerëz të bindur ndaj teje, na i mëso rregullat e ibadetit, adhurimit tan dhe fal neve vërtet ti që fal je mëshirues. Zoti ynë dërgon ndërta nga gjiu i tyre të dërguar që tu lexoj atyre ajetet tua, tu mësoj atyre librin dhe urtësinë e ti pastroj prej ndysisë dhe idhujtarisë ata s'ka dyshim se ti e nga njësi i dishmi, e kur largohen për fesë se Ibrahimit përveç ati që poshtron vetë vetën, në atë e bëm të zgjedhur në këtë botë, kurse në botën tjetër a e është njeri prej të lartëve. Kur zoti i vetë ati i tha, dorzohu, a i tha, ju kam dorzuar zotit të gjësisë, e Ibrahimi i porosit i bit e ti me këtë fejë, Edhe Jakubi u than, o bitë e mi, Allahu u azgjodhi fen, islame, juve, pra mos vdis një ndryshe, por vetëm duke qenë musliman. A ishit ju i thartë të librit të shmitar, kur Jakubit ju afrua dhekja, a i bive të vetë u tha, ka do të adhroni pas meje? A ta do të adhrojmë zotin tëndë dhe zotin e prindrëve tuaj, Ibrahimit, Ismailit, Isakut, një të vetë me zotë dhe ne, vetëm ati jemi dorëzuar. A i ishte një popull që kaloi, a i takoi ajo që fitoi, e juve u takon ajo që fituat, pra ju nuk jeni përgjezët për atë që vepruan ata. Ata, i thartë të librit, thanë, bëhuni jehudi ose të kryshter e gjeni rrugën e drejtë. Tuaj, jo, as njeren, por fen e drejt të Ibrahimit, që a i nuk ishte nga idhujtarët. Ju, besimtar, thuani, Ne i besuam Allahut, atë që na u shpall neve, atë që u shpall Ibrahimit, Ismailit, Isakut, Jakubit dhe pasardhësve të Jakubit që ishin të ndarë në 12 kabile, atë që i është të dhënë Musait, Isait dhe atë që i është të dhënë nga Zoti i tyre pejgamberëve, ne nuk bëjmë dallim në asnjërin prej tyre dhe ne vetëm atij jemi bindur. Në qovë se ata besuan ashtu si që besuat ju, ata vërtet kanë gjetur rrugën e drejt, e nëse refuzojnë atër ata janë kundështar, opozit, po ty Muhammed, kundër tyre do të mjaftoj Allahu, a jështë të dëgjuës i, i dishmi. Kjo fe jona është në gjyros i Allahut, e kush në gjyros me fe më mirë se Allahu, ne vetëm atë e adhurojmë. Thuaj, a doni të ngrindeni me ne për Allahun, e a është zoti ynë dhe zoti juaj dhe ne kemi vepra shpërblimin e veprave tona e ju keni vepra tuaja, por ne jemi besimtar të sinqert ndaj ti. A pretendoni se Ibrahimi, Ismaili, Isaku, Jakubi dhe pasarësit kanë qenë jehudi ose të kryshter? Tuaj, a edhin ju më mirë apo Allahu, kush është të më mizor se aji që e ka dëshmin e Allahut pran veti dhe e fshef? Allahu në kështë i pa njoftu me veprimet tuaja. A i ishte një popull që shkoj, të cilit i takoj ajo që fitoj, e juve u takon ajo që fituat, prandaj ju nuk jeni përgjegjes për atët që ata vepruan.